afat ka, por jo edhe dat. Nuk mund të lejojmë që edhe javë, javë të tjera të nakalojnë, e të mos e kemi lirin e lëvizjes. Derisa po pritet që barikadat të hiqen, ato veç poshtohen. Megjithat, policia është e gatshme me të gjitha kapacitetet që t'i largoj ato, nëse këfori nuk i bën, thonë nga qeveria. Por për një ishut heqës policie, qeveria po vonon në urdhrin për heqjen e barikadave, teksa thonë se nuk duhet pritur nga këfori. Policia e Kosovës e ka obligim si pas ligjit që këta bëj këtë, mirë po në këtë rast duhet një vendim politik i qeverisë Kosovës. Këfori e ka përgjithsin vetëm të bijes kufitare me Serbin, me qenë se nuk ja ka deleguar përgjithsin policisë Kosovës, pra ende bija kufitare me Serbin është nën mandatin e këforit, ndërsa qështja e implementimit ligjit, e zbatimit ligjit dhe e shtrirës i shmerish është ekskluzivisht e policisë Kosovës, pas ka të bëj atë gjë me pjesëtarët e këforit. Me gjitha që Alej thekson nevojen për ndim. Policia e Kosovës do të filloj heqen e barikadave dhe pastaj në rast se ka nevoj, atëherë kërkon ndimin e oleksit respektivisht këforit. Heqja tyre nuk është edhe aq e lehtë, andaj çdo veprim nga ana e policisë duhet të jetë në koordinim të plotë me bashkësinë ndërkombëtare, thonë edhe njohësit e sigurisë. Është e pamundur dhe nuk ka rrjet logjike që policia e Kosovës mos i koordinoj aktivitetet policore dhe ushtarakëve të këforit për një veprim të tillë kur dihet se gjendja në veri në Kosovës nuk është e mirë dhe se me tërheqjen e policisë së komunitetit serb dhe të institucionet tjera, atje kemi parë që është një boshllok institucional. Teksa janë bërë 18 ditë nga vendosja barikadave në veri të vendit, numri tyre tashmë ka arritur në gjithsej 13.